Lis, mirë se erdha. Mirë se u gjej. Sot mendje keni mbajtur një konferencë për shtyp, ku keni bërë kërkesë së qeverisë së Kosovës për ta shtuar buxhetin për ushtrinë e Kosovës. A nuk mjafton ky buxhet që e ka më të lartën që ka pasur ndonjëherë ushtria e Kosovës? Po shiko, në kontekstin aktual të sigurisë, gjeopolitika ka ndryshuar shumë si rezultati i luftës që Rusia i ka shpallur Ukrainës fatkeqësisht, dhe ne po e shohim çfarë përmasa është duke marrë lufta atje. Përderi sa besojmë që kjo nuk do të shpërndohet edhe në zonat të tjera dhe do të eliminohet një rrezik i tillë përmes një qasje të përbashkët të shteteve perëndimore, në këtë rast NATO-s, partnerëve strategjik që është SBA-ja, dhe një qasje konstruktive të shteteve të rajonit, ne prap duhet të jemi të përgatitur, dhe prap duhet që në situata të tilla të reflektojmë lidhur me kapacitetet e sigurisë dhe mbrojtjes që vendi i ka. Dhe natyrisht kjo duhet bëhet në formë institucionale, prandaj edhe PDK ka rekomanduar që të përdoren metoda institucionale përmes mekanizmave ekzistent institucional, që është buxheti i shtetit, që do të thonë ku akumulohet buxheti përmes taksave që kontribuojnë qytetarët e Republikës së Kosovës, që të alokohet një buxhet i cili minimalisht do të ndihmoj FSK-n që të ngri sa më shpejt kapacitetet të cilat i ka para po gjatë rishikimit të sektorit sigurisë në vitin 2014. Buxhet, nëse eventualisht shtohet ky buxhet për FSK-n, çka do të më blej FSK-ja, çka do të më bëjë që për më kanë më fuqishme se sa ç'është? Po, shiko, Forca Sigurisë Kosovës e ka ndryshu misionin si rezultat e rishikimit të sektorit sigurisë që ka ndodhur për 2 vite me radhë nga 2012 dhe 2014. Aty ka pasur rekomandime specifike se çfarë roli dhe misioni do të ketë FSK-ja, që tani është roli dhe misioni i ri që ka FSK-ja mbrojtja e vendit, dhe çfarë kapacitete njerëzore dhe teknike duhet të ndërtojë Forca Sigurisë Kosovës. Këto kapacitete mandej janë të detajuar në planin zhvillimor 10 vjeqar të FSK-s. Dhe ushtria jonë e ka të determinuar për gjatë 10 viteve si duhet të zhvillohet konform kapaciteteve që duhet të ndërtoj për t'ju kundër përgjigj kërsnimeve dhe rreziqeve ndaj vendet. Në këtë plan zhvillimor parashihet edhe ndërtimi i gardës kombëtare të vendit. Do më thonë, ne në FSK parashohem që të kemi parashihet që t'jenë 5.000 ushtarë të rregullt dhe 3.000 rezervista. Vetëm garda kombëtare i ka 5 regjimente, të cilat parafërsisht një regjiment i ka 10 kompani brenda vetit, nga 100 persona, dhe më thonë 1.000 në një kompani, 5.000 në 5 regjimente. Aty parashihet tjetë edhe regjimenti i helikopterve në mes të tjerve. Mirë po, financiarisht, FSK-ja veç momentalisht e ka bugjetin, dhe më thonë, silët rrëth 100 milion, 106 milion. Dhe nëse e morim për asysh që tani është zhvillu vetëm 1/4 për afërsisht e forcës që duhet ta kemë, do të thonë për afërsisht janë 2200-300 personel, oficer dhe civilt në Ministrinë e Mbrojtjes të FSK-s, atëherë i bjen që kemi 1/4 në asaj që duhet ndërtu 8 mishës, dhe me që rast për afërsisht kjo shumë do t'i ndihmonte që të fillojnë ndryshimin, transformimin sa më shpejt që është e mundshme për të arritur kapacitetet e plota operacionale për misionin e ri që FSK-ja e ka. Përveç, domethënë, në ndërtimin e këtyre kapaciteteve, duke mos e përfshirë prapë, po them, njësinë e helikopterave, e cila duhet, regjimenti i helikopterave duhet mu kostu veçanarisht për shkak se kushton njerëz zakonisht shumë. Një ide ka qenë që ne me ndërtu një njësi të tillë kur buxheti i shtetit lejon, dhe me pas mundësi që me mirëmbajtjen bazike me bo në vend, ndërsa mirëmbajtjen më të sofistikuar me bo bashkarisht me partner. Ndërsa, dhe më thonë, në momentin që alokohen së po ku dy fishti buxhetit, ta kryon një hapësirë që ky transformim ndodh më shpejt konform situatës në cilën jemi. Gjithashtu ja vlen me përmend që edhe NATO, domethënë, ka standard që prafërsisht minimum 2% e brutoproduktit vendor duhet të kontribuohet për mbrojtjen e vendit, dhe ka disa shtete të cilat kontribuojnë minimum 2%, disa edhe më shumë se 2%. Në situatën ku jemi është mëse nevojshme që kjo të ndodhë. Në qëfar situatë është Kosova tash, sa i përket gjendjes së sigurisë?
Po shiko, situata e sigurisë në Kosovë duhet më po prej dy aspekteve. Ndikimit direkt dhe ndikimit indirekt të asoj që apo ndodhë në Ukrainë. Përderi sa në formë direkte, nuk ka ndikim për shkak se agenda e Rusisë fatkeqësisht është drejtuar kundrejt Ukrainës për disa arsye të cilat nuk mund themi që kanë sens, ajo që apo ndodhë, do më thëmë vendimit e presidentit Putin nuk kanë kurfar sensi që të ushtrej ekspansionizëm në shekullin 21, duke u bazu në një historite imperialiste dhe duke pretendu që endre ka të drejt mbi një shtetë cili është kompleti pavarër dhe ka të drejt me vendosa do tjetë antari NATO-s. Ajo, kështu që ne e shohim që edhe kushtet që presidenti Putin i ka vendos Ukrainës dhe kushtet që i ka vendos perëndimit NATO-s respektivisht dhe SBA-ve janë kushtet të cilat nuk mund të plotësohen, si kur që ishte ajo, dhe më thonë, tri kushtet lidhur me zvoglimin e armatimeve të NATO-s dhe forcave të NATO-s në forca që ishe në mesin e viteve 90, gjë që është e parësyshme, gjithashtu kushtet që i ka vendos Ukrainës, të që latjen parësyshme dhe poshitë dhe në negociata të deleguarajt e Federatës Ruse jenë jashtëzakonisht jo serios, kështu që kjo të tregon që një farë formë ka fillu me u tregu shumë dukshëm jo racionalizmi i presidentit Putin kundrejt Ukrainës dhe është shambulli ashtë zakonshme po qëndrimin e Ukrajinës kundrejt një uzrupimit të tjil, kundrejt një luft të kashtë pa drejt të Rusis. Ndërsa, saj përket, dhe përton, kjo është këtë një agent e cila ka të bëj me dy shtete, për arsye të caktura që i përmenda, dhe që neve nuk na prek njërë direkte, mirë po, njërë indirekte në ndikon edhe të një. Me që përmende pretendimet që ka Rusia ndaj Ukrajinës, dhe të uajt njëtat pretendimi i ka dhe Serbia ndaj Kosovës. A mund nuk mendoj që dy rastet jenë krahasueshme. Për arsye të ndryshme që s'jam e sigurt që mund të shpjegojmë gjithë në emisionin e sonëm, po historia e Ukrainës dhe Rusisë është krejt ndryshe. Rusia ka pas probleme serioze në lejimin e një vendeve që ata e kanë konsideru si vend kyç, ish Republikë kyçe, ish Bashkimit Sovjetik, që ajo të hynë në NATO, gjë që është jo racional të morë për asysh që në marveshin në 1994-tës në shkëmbim me armë nukleare, Rusia në fakti ka garantu që do t'ja respektoj pavarësin, që do të thotë do t'ja respektoj edhe të drejtëm e vendus ku do të pozicionohat. Fatkeqësisht kjo ka ndryshu, dhe më thonë është total, mos respekt total i një marveshje të tilë. Kështu që nuk mendoj që kjo krahasohet me situatën tonë, ne kur nuk kemi qenë ish republike, një vendi ku voluntarisht kemi qëndru aty, dhe nuk është situatë krahasueshme. Lëvizja jonë, dhe më thonë, lufta në Kosovë ka pas të bëj puro me mbrojtjen e drejtave të njeriut të popullit shqiptar, dhe jemi jashtë zakonisht lumë të rësot që gjindim e një pozicion të tilë, besoj që duhet me na ndimu elementet e tila me i shfrydzu që mës me tërhek paralele, sepse ne dim që Serbia mundohet gjithmonë me tërhek paralele të cilat e ka një mundësi, për shumë, Liri Mitrovicës është një mundësi e mirë kur do që Serbia do në të përdur për të destabilizuar Kosovën se për këtë aspekt të siguris. Nuk e dinë se ka rëzikë se diçka tilë mund të ndohet tash në këtë situatë luftën në Ukrajinë, por shka, Serbia një e pomë shumë qartë si u pozicionu. Dhe në momentin që gjithë bota e civilizuar, gjithë bota e përëndimore që ka vlerat përbashta, ndonë vlerat përbashta, respektin për drejtat njëriut, për jetën, për qenjë njërzore, për lirin për të zgjedhë, për pavarësin, për demokracin, të gjithë ato kombe, ato shtete, vendosen, dhe më thonë, momentet e para që ndodhe lufta në Ukrajinë, u shfaqen me qëndrime publike kunder pushtimit rës. Ndërsa, Serbisi mori ko me vendohë se qëfar karta po do me lujt, edhe në fund dha disa qëndrimet të cilat në mënyrë të ndërthërt prekshin prap situatën në Kosovë, dhe mendoj që kjo është një moment historik, ku ne si shtetë nuk guxoj me leju që me u harru se si u pozicionu në Serbia kërshe një moment i kaq historik, dhe jo pozicionu me Serbinë. Në Serbinë, po dhe me situatën në Ukrajinë, si është dukur reagimi i institucionit Republikës Kosovës? Po fatkeqësisht reagimi është i mangët, mendoj, përshkak se në sektorin e sigurisë nuk mjafton vetëm të
jesh në pozitën reakcionore në sektor sigurisë edhe në gjithë sektor, po sidomos në sektorin sigurisë, është jashtëzakonisht e rëndësishme me pas vizion për sektorin sigurisë, me kriju kapacitete strukturore të cilat i ndihmojnë vendit me i zvoglu kërcënimet të rreziqet, me u përgadit për to dhe me ndërtu kapacitetet që kur ndodh, atëherë spoku me minimizu humbjen e jetrave të njerëzve, po edhe me minimizu rrezikun për kërcënimin e sigurisë kombëtare. Kjo qeveri fatkeqësisht nuk ka tregu që ka kompetencë, që ka vizion, që ka një uri sa i përket përgaditjes së një sektori të sigurisë, i cili mundet me i mitigu, mundet me i zvoglu, mundet me u përgadit dhe me kundërpërgjigj kërcënimeve dhe rreziqeve të vendit në mënyrë që duhet. Sepse nëse do të ishte një rast i tillë, atëherë institucionet e vendit ish dosh veç tash të kishin bërë dhe një rishikim të sektorit sigurisë, një rishikim rapid, si rezultati i cilit ishin dosh me dal top kërcënimet dhe rreziqet për vendin, mbas cilave mandej kishin mujt edhe me aluku buxhetin për ngritjen e kapaciteteve, se keni parasysh që mbrojtja e Republikës së Kosovës nuk mvaret vetëm prej një fushe. Ajo është si trekëndsh. Mbrojtja dhe siguria e Kosovës mvaret prej tri fushave të rëndësishme, që janë paralelisht të rëndësishme. Njëra është kapacitetet e brendshme, të cilat përfshin ushtrinë, por nuk është vetëm ushtria. Aty hyn edhe Agjencioni për Menaxhim të Emergjencave, hyn edhe policia, hyn edhe institucionet korrektuese, hyn edhe infrastruktura kritike, hyn Ministria e Shëndetësisë siç e pam pandemi, hyn edhe Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, sepse vetëm një prej kërcënimeve është sulmi ndaj shtetit, ndaj një shteti tjetër. Po është një mori kërcënimesh tjera që prej luftës hibride deri te aktet subversive, deri te sabotimi infrastrukturës kritike, të cilat deri te pandemit, qoftë ato aksidental, qoftë ato të shkaktuar, dhe më thonë lufta biologjike, të cilat kërkojnë që në vine part frontit me qenë dikastire të ndryshme dhe ju vetëm ushtria. Prandaj, sektori sigurisë sot është shumë i gjonë, është shumë kompleks, dhe në këtë aspekt duhet kuptu që ushtria është vetëm një komponent. Kisha dosh një përmendë edhe dy fusha tjera. Më ndohë dhe të mushtrije, dhe më dohë kur flasëm për pasigurin ose kërstimet, mendja në shkonë sot fort jemi ushtarakisht. Nuk më ndohëm kur për këtë pjesën tjetër. Duhet ta kuptojmë drejt që kapacitetet e brendshme kanë rëndësi, sepse i bojnë ballë kërstimeve të huja, deri momentin kur aleatët vinë të ndihmojnë. Për ndryshe, në këto kohra, është jo e logjikshme, është jo racionale me mendu që një shtet mund të mbrohet me forca vetanake. Prandaj ekzistojnë aleancat për mbrojtje kolektive, siç është NATO dhe artikulli 5. Apo i forcojmë dhe apo i ruajmë këto aleanca ne si shteti i Kosovës? Kjo më ndihmon me dalë te fusha e dytë që përmenda. Ka të bëjë me fushën e dytë mbrojtjes vendit, e cila ka të bëjë kryekëpëtut me partneritetet strategjike dhe pjesëmarrjen në aleanca për mbrojtje kolektive, siç është NATO. Dhe në këtë aspekt, shteti jon paralelisht me ngritjen e kapaciteteve të brendshme, duhet të ketë fuqi të jashtëzakonshme diplomatike dhe marrëdhënie shumë të ngushta me SBA-t dhe NATO-n, për arsye se përkeqësimi i marrëdhënieve me NATO dhe me SBA-n është një lloj i rrezikshëm për siguri kombëtare, sikurse është mungesa e kapaciteteve të brendshme. Sepse thash, po përsëris pras, për një vend vogël, kapacitetet e brendshme të ndihmojnë me reagu në njërë imediate, me izvoglu, me minimizu rëziqe dhe humbjet një jetrat e njerëzve, dhe në momentet që mandej mobilizohen kapacitetet e përbashta për mbrojtje kolektive, si që është NATO. Dhe komponenta tret është marrëdhënet e mira ndërfqinësore, të cilat gjithashto i minimizojnë dhe mitigojnë kërcënimet dhe rreziqet që mund të vinë prej marrëdhënieve poroze me fqinë. Natyrisht, ne një prej fqinëve kemi më problematik dhe kjo është Serbia. Prandaj duhemi me pas sektorin sigurisë dhe mbrojtjes duhemi me pas një trekëndsh të fuqishëm dhe duhemi me punu në këto tri paralele gjatë gjithë kohës, nëse dojmë të sigurohemi që një vend i vogël si Kosova të jetë stabil dhe të jetë në paqe. Ju, realisht për të forcuar më shumë këtë sektorin sigurisë, ju keni kërkuar pra 100 milion euro shtesë për vështirë në Kosovës, mi po paralelisht ka nisur njerëzit po japin pare për këtë fundin sigurisë që është krijuar, se keni parë ju këtë idejnë e krijimit të këti fundi? Këto e kisha ndërlidh prapë me qasjen institucionale dhe për diri sa PDK nuk e kontestan fare vullnetin e mirë të qytetarve, ne e dim shumë mirë që para se të
krijojmë shtetin tonë të ri, Republikën e Kosovës, kemi ekzistu me forcave tanake, përmes fondeve, përmes donacioneve, njerëzit vullnetarisht kanë dhënë financa masivisht për me mbajt popullin, kanë dhënë edhe jetën e tyre dhe kjo nuk është e qudetshme për një komb si ne. Mirë po tani që kemi Republikën e Kosovës, tani kemi shtet. Dhe ky shtet, me kaq vjet që ka jetë, si shtet i ri, ka procese, procedura dhe institucione të cilat jënë të krijuara për të funksionuar në një formë ku ekziston mbikëqyrja, transparenca e kështu me radhë, dhe duhet të funksionojmë brenda këtij mekanizmi. Nuk është sidomos në sektorin e sigurisë, po në asnjë sektor nuk është e këshillueshme që të krijohen via direkte buxhetore ekstra procedurale. Dhe nëse marrim botën si shembull, asnjë vend në botë nuk e financon ushtrinë me financim me via buxhetore ekstra procedurale direkte. Arsyeja është për shkak se në atë moment që ki të bësh me vullnetarizëm, nuk ki kurfar plani B, dhe do më thonë nuk ki kurfar qëndrushmërie. Qëndrushmëria është një prej kushteve që standardeve të NATO-s sa i përket financimit dhe zhvillimit të një force. Do më thonë, kur planifikon ndërtimin një force, planifikon minimum 10 vjet para kohë, dhe në qatë moment që ti për shembull e vendos mi pos 100 ushtarë më shumë, ose një pajisje më shumë, ti duhesh më usiguru që ki financin mjaftueshëm për krejt ciklin jetësor të ushtarit, oficirit, apo të pajisjes. Me dhe një shembull konkret, nëse si vjetë për shembull fundi, arrin të zojmë 50 milion ose 100 milion, edhe ti i merë dhe i alokon për me bli disa pajisje caktu me ushtarake, edhe me i financu 50 oficer shtes apo ushtar shtes në FSK. Atëherë çka nëse vitin që vjen, nuk arrijet ajo shumë të hullave. Çka nëse pas 3 viteve nuk arrijet, çka do ta lejojmë që ajo pajisje të amortizohet? Do të lejojmë që ata ushtarë t'ju thojmë, okay, shkonin shpesë, të tash nuk komo financem, dhe kjo nuk është e qëndrushme, pra ndaj ka problem. Dhe tjetra është transparenca, një metode tillë ka shumë pak transparencë dhe mundësën që individ dhe kompani private të financojnë direkt forcën e një vendi, ushtrinë e një vendi, gjë që nuk është praktik e vendeve të cilat kemi shembull, vendeve të cilat janë brenda NATO-s. Pra ndaj edhe nuk është e rekomandueshme që të ndodhë diçka e tillë. Sidomos, ashtë më pak në një moment, ku populli jonë po varfrohet dita ditës për shkak të rritjes drastike të produkteve bazike, ushqimore, të transportit, të naftës, e kështu me radhë, dhe një përkërkujmë ende për i tyre, për diri sa shteti jonë, vetë është duke i taksu qytetarë, dhe mëndonë, qytetarë të Republikës Kosovës, veç jopin taksa për shtetin, për i cilës vi bugjetorë, mandej mundësh me nda bugjet ekstra për ta financu ushtrinë. Para disa ditësh, po ta zëvënë së Ministrin e Mbrojtjes në këtë studio dhe foli për angazhimin e ushtarë rezervë që po i bënë ushtria e Serbisë. Ma di shumë për i tyre të cilët jetojnë Kosovë, janë ftuar në Serbi për t'i paralendruar që duhet t'jenë gjendje gatshmërie që në çdo moment kur ftohen të jenë të gatshëm. Çka nuk kupton kjo? Kur një shtet që u përgatitë për një luftë, Serbia, kjo nuk është me na befasu, Serbia gjithmonë ka qenë partner destruktiv në dialog, gjithmonë ka qenë fqin destruktiv sa i përket sigurisë brendshme, të jashtme. Serbia ka punu shumë ngushtë me Rusinë për me leju një porozitet në veri të Kosovës, po dhe në pjesëra të Kosovës sa i përket veprave subversive që kanë ndërmarë, sabotimeve të ndryshme që kanë ndërmarë, dhe një farë forme ka qenë satelit i Rusisë për me destabilizu rajonin, edhe në godër të kësaj ka shtyë dhe agenda të veta. Mirë po, ne nuk duhemi me harru që Serbia është në kufi me NATO-n, sepse Kosova e ka këforin brenda vetit, dhe është një prej presupozimeve gjatë planifikimit për sigurit dhe mbrojtje, për kapacitetet të sigurit dhe mbrojtjes vend, është një për presupozimeve, që ne kemi siguri nga NATO për mes këforit
që Kosova nuk do të destabilizohet më tutje. Do më thonë, kjo është edhe krahu jon, krahas, apo paralelisht me kvacitit e debreshme. A do që Kosova, institucionet e Republikës Kosovës, të mjaftohen vetëm atë se ne kemi këforin këtu, apo do të këtë mobilizim, a do të FSK-ja të ras ushtarë të rezervë? A shika, FSK-ja mundet me përshpejtu, pra ndaj edhe kena kërku që të ketë bugjet shtes, të alokot bugjeti shtes, sepse mundet më përshpejtu procesi i zhvillimit të plan zhvillimor të FSK-s, zbatimit të plan zhvillimor të FSK-s. Po në sektorin siguris, nuk guxohet të veprohet me hamendje, me afekt dhe me reakcionet të qastit. Është një prej sektorve më të ndjeshëm, ku duhet analize thukt dhe ku kapacitetet duhet të ndërtohen konform nevojave të siguris. Në këtë aspekt, ekziston veç plani zhvillimor, si që përmenda, garda kombëtare e Republikës Kosovës është një ndër konceptet më të avancuara, që është ndërtu në partneritet më SHVA-t, është një ndër konceptet më të avancuara, se se mundemi të arrisim një forcë me kostën më të oltë dhe me eficiencen më të modhe të mundshme, sepse kryon një mishërim të civilve me ushtarakët. Dhe ki, përveç që ki korpusin oficerve, ushtarve të regullt, mande ki edhe rezervistat, dhe ki gardën kombëtare, pjesët së cilës mund të jenë edhe civil të cilët të zojmë, ka një punë normali, ditore, profesionale, intelektuale, që fare do, po në rast emergjente, në kuadër të regjimentit që kanë, në rajonin e caktuar, në rast emergjente ata me një herë mandej ngrisin gjendjen nga dishmërisë dhe i vendosin dispozicion vendit për çfarë do incidenti që ka ndodhur. Jemi në fund për një pyetje që shpesh ma bëjnë qytetarët, besoj që ju jeni e thirrur për dhënë përgjigje, kanë frikë qytetarët që e Kosovës që lufta mund të zgjerohet edhe jashtë territorit të Ukrainës. Duke qenë se jeni edhe ekspertë e kësaj fushe, po më intereson, a ka mundësi që kjo mund të mos zgjerohet apo? Gjithmonë ekziston fatkeqësisht një mundësi shumë e vogël që ato rastet më tragjike apo më katastrofike mund të ndodhë në botë, sepse kemi të bëjmë me superfuqi, disa prej cilave, disa prej fuqive të mëdhaja, do më thënë nuk janë të udhëhequna prej vlerave demokratike dhe që e qmujnë qeni njërzore, si që përshujem rastin me presidentin Putin. Po me gjitha to, këto mundësi jenë më të vogla, përshkak se një besojmë, që fuqit e mdo, si që janë, dhe më tënë super fuqit, si kur që është SHVA-t, dhe aleancat e fuqishme, si që është NATO dhe Bashkimi Evropian, mundën më e kunder përgjigjme metoda të ndryshme, qoftë ato që i shohim publikisht në medjume, qoftë ato që pëndodhin në prapasken për derisa na nuk i shohim, të cilat do të stopojnë ndërmarsi të tila keqdoshse. Kështu që duhet të vazhdojmë besojmë të vlera, sepse historikisht kemi shumë shemboj ku ka pas rastet të tila të cilat vullneti mirë i botës përndimore, guximi dhe bashkimi forcave të vendeme me vlerat përbashta i kanë stopu. Bizat, falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Falenderoj dhe juve.